Thank you.
të dashur mësues, prindër e bashkë moshatar. I erdhi fundi edhe mësimi të shkronjave ku ne ishim bashkë udhëtar. Dhe ja tek jemi sot të gjithë po festojmë, jo vetëm një qershorin, por dhe suksesin tonë. Shumë ngjarje të vështira këtë vit kaluam, mësimin ndaj për të parë provuam, së bashku mësuesen shkronjat i mësuam. Gjërat më të bukura që unë i adhuroj janë mësuesja ime dhe shkolla ku unë mësoj. Përshëndetje, unë quhem Anela Liaj. Nëse ndonjë ditë mua do më shihni inxhinier, vetëm shkollës time i takon kënder. Të shkollë e dashur që zemër na e mbushi, emri na ka në zotin që në shpërndushi. Gjua jonë, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjërë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Si rrahjet e zemrës që na mbajnë gjallë, është gjua e nënës, na quan shqiptar. Përshëndetje e dashur mësuese jeni, kur erdhëm në shtator, lapsin zbanim dot në dorë, po me punë e me durim, sot ne dim, lexim e shkrim. Mirupafshim mësuese jeni. Dhe tani fëmije më thoni, ju kujtohet dita e parë kur të gjithë si zdo që mblodhën në këtë qerë dhe margaritare? Si një tufë me flutura, dal nga manastiri, motër za të bukura, shkronjë za floriri. Abetare, abetare, jesh të pi me shumë drejtare, do klasë, cilër si sorkale, me të gjithë do të edhër vale. Shkronjë pas shkronjë, unë mësoja të gëzoja, tani di unë të lexoj, të shkruaj, të tregoj. Shkronja e si shumë krenar, thot i kam unë dy dritare. Shkronja në, është gatuar, veç për nënën e bekuar, por në më, që unë gëzova shpirt e shpirt, mësua se shkrova. Shkronja dë, djeli të rret. Ah, pa ty thot nuk ka jet. Mërëmjes ja shtojnë i rejsin, gjithëdhonjat shkojnë edhe vinë. Shkronjën fë, në shto festën, ju në kryhen do t'a gjeni, te qëndron për mbi flamur, krenarin ati e kemi. Shkronja së ka bejt të holë këtë e din të gjithë në shkollë. Faleminderit! Shkronja zë rinë në habitur, pse e fundit jam renditur? 36 margaritar, jam dhurat për klasë të parë. Nikur zja të lexoja fare, asë në fjallë në abetare. Lam të mirë abetare, ne nuk do të dajmë për fare. Në mbalë gjithmonë në shtëpi, mi disë libra të mirë. Faleminderit. Abetare ne mbaruam, të gjitha shkronjat i mësuam. Një nga një, që gaja dhe në zhë. Mos ti frikë më ja betare, ti për ne do jesh dritare. Ishtë një dike e vërtet, në të ftoft e në të mëzit. Ishte rrugë gjatë që bëm ditë e natë, tani s'kam frik asë dhe për një pik. Tani e tut ke lecimin apret, pjeshë dhe tregimet ti lecoj më vetë. Mësueseve,
se më shumë do të mësojmë. Për shëtite, unë që e Madelina me Metaj, për ju prinder bëjmë betim, do shkëqenë si në sjedhje e mësim. Thank you.